si kur të rritët paga, edhe energjia me shkun rritje, jemi kjo të okej. Okay. Se ata po thiren që energjia në Kosovë është ma, ma lirë për gjithë bandë dhe rajonit. Po është ma lirë për dhe pagat janë shumë atë vogla e, në Republikën e Kosovët. Koficienti pagës ka mërët atës është, dhe përëtën pagat ka mërët atë ku janë, dhe nuk mundën të paga me qene njëjtë, energjia me pas rritje, inflacioni është te për i lartë dhe qysh me jetu këta qytetarë ka që është. Dhe normalisht kjo qeveri serëzisht, si ka metë edhe shumë kose, dy qysh me thonë, e duhet me fillu këta me punu, duhet me thirë zyre në regulatorit, duhet me e, me bu funksional komisionin për jetimin re e rezerva fështetrore, është këtë se si ka metë edhe një vit, një vjetë edhe qka do që bënë këta janë të papunë edhe nuk mujnë me punu. Së kam punu për 3 vjetë e po punojnë për shtatit mujtë arshme. Kjo është e pa mundur. Qytetarë që i kanë besu, le t'ja bojnë halal këtë mandat që ja kanë dhonë, po mos t'ja apë mandatin tjet sepse kanë me hu vetë qytetarët, mas shumë të. A mund të cilësoni të kësaj qeverie disa të mira, disa projekte të mira, Zonja Bunjaku, në bashdimësi, po kritikoni, në dëgjo, nëse jo e shihni një projekt të mirë, thumani, Jo, unë në pjëpës Unë nuk e, di. Si uve, unë nuk e no, di. Unë jam për t'ju pjëtër juve. Po, okej, okay. po thuje, unë se di ku me e po thuje. Jo, të unë ju pjëpës juve. Në se cili me dion thu, thuje thuje një, një, një projekt mirë të kësaj qeveri. Cili është projekti mirë? Investimet kapitale janë zero. Në ministrit, do më thënë logajt ministria për komunitetet dhe këthem, mas shumë ti ka pas progres në e, investime kapitale. Të gjitha ministrit tjera kam pas regres. E para, në për komuna, E, absolutisht investimet janë katastrofë ku u dheq levizja vetë vendosje dhe projektet e mdoja nuk bohen fjallë. Jo veni nga Gjilani, Por, nuk është përfunduar ato strada e Gjilani. Asë bja ka më përfundu në herë me këta, absolutisht. sa herë që, zot, ato ka fillu, edhe gjithë mund këtu një dojnë probleme. Herë ju delë probleme e pronë, si, me shpronësime, herë ju delë probleme e kontrata. Po normalisht për që ato të jeqë aty për mizgjithë që aty probleme se se cilës qeveri del problem, po qeveria e ka qatë punë, thjesht, me i shërby qytetarve, me i zgjith problemet. Ka pasë të një premtim të ri, se do të përfundoj brenda aktiviti. Do nëse kështë një thënë që do të përfundoj brenda 2023-ës. Vëqpak, premtimi ri që do të përfundoj brenda aktiviti, e dikur ka me përfundu? Mm -hmm. sepse këtas nuk e kanë filu atë autostrot, e ka filu LDK-ja, Lutvia Aziri me qeveri në nivel në, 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 me nivelin qendror, oh. kërka qenë Lutvia Aziri kërëtar i komunës Gjilanit. A, a, a të rëni sa jo autostrat, këta dikur kanë me përfundu, po këta kanë dhëmë premtime që kanë me përfundu në 2023-ën dhe largë jemi, o shpresoj me më përfundu në 2025-ën, se për 2024-ën nuk besoj që bëtë fjallë me këtë qeveri. Stadiumin kanë thonë, kanë dhëmë data, shifrat, ashi, pra sakta që kanë me përfundu, është ndalë puna prapë në stadium. Do me thonë, qytetë, në anamorog, investimet janë zero, i kanë mjetët, nuk, nuk, nuk i hargjojnë, sepse nuk dinë edhe nuk dojnë.